tërsisht të pafaqshëm. Kosta bën e panjohur. Ma konfirmon që është ardhur deri tek akta akuzë. Kishte pasur në anë ose në rrezik kuvent. Sosjet e shtetase Republikës Shqipërisë. Shtetase e Republikës së rastësisht në dokumente. Nuk kam e vetë, sepse nuk i kam ripërtrirë asnjëherë që nga pavarësia. Nëse do të thashë nga rrjedha procedurës në fazat e tjera, është mirë me pas këtë dokument sa më konstatu. Nuk kam. Në rregull. Pas asaj këta të akuzë kundër Donika Gërvalla Shfaq. Për shkak se ekziston dyshim i bazuar mirë, se në datën 22 mars 2021 në Prishtinë, në cilësin e saj si zyrtare e lartë publike, me obligim ligjor të deklarimit të pasurisë, të ardhura, të dhuratave dhe të dobisë tjetër pasurore me datën 22 mars 2021, nuk ka paraqitur sakt të dhëna të kërkuara me ligj. Në atë mënyrë që në formularin e lartë cekur nuk ka deklaruar asnjë të hyrë të ardhura të bashkëshortit e saj, Stefan Shfaq, dhe përkundër se të njëjtin e ka deklaruar si bashkëshort. Në fazën 2 të formularit, rubrikën përbërja familjare nuk ka deklaruar në tërsi parcelën katastrale toka bujqësore në pronësinë të saj në sipërfaqe prej 3964 metra katror në zonën katastrale Dubovik, komuna e Deçanit, duke deklaruar vetëm sipërfaqen prej 2000 metra katror dhe nuk ka deklaruar biznesin Ad Lingua UG e regjistruar në bënd të Gjevanis në hamët të Pandevërës. Dhe këtë ka tyve vevën penale mos raportimi ose raportimi rrëme pasuris, i të ordrave, i dhuratave, i dobis tjetër materiale ose i detyrime financiare nga njeni 430 paragrafi 2 të kodit penal të Republikës Kosovës. Edhe nga tregon për këtë rasi e ndim vjetën të fajshme apo të pafajshme. Tërsisht të pafajshme. Konstatojmë e panjohura Donika Gërvalla Shfaq deklaruar tërsisht për bon, tërsisht e pafajshme. Vjen agjencia antikorrupcion? Po, më rëndësia në pranu ftesën nuk është pengesë, nëse... Jo, themës praktika është e zakonshme që vinë? Po, zakonisht vinë këtë e sanë ardhë, më rëndësi prokuroria ka ardhë. Nëse për mua është sinjal ku nuk vinë, sepse ma konfirmon që është ardhë direkt e kjo akta akuzë. Po, shumë. Shumë. Pra, unë jemi këtu. Kishë në zë në anë, ose në rrezikë kuvertë.